Rikthehemi në studio pas 60 minutave super interesante me doktor Janë, mjekun infektolog i cili drejton një prej pavioneve ku janë shtuar 7 pacientë të koronavirusit. Siç e tha për herë të parë këtu në RealStory zoti Harxhi, doktor Harxhi, se përveç 20 që tashmë janë të shtruar aty, tashmë janë dhe 4 të tjerë të cilët shtohen në këto momente, ndoshta simptomat janë që dhe 3 të tjerë, pra numri i tyre të shkojë në 27. Ndërkohë sot pas dite dhe në mbrëmje janë shpallur masa të reja nga qeveria që e çojnë vendin thuajse në një lockdown, pra në një mbyllje totale. Tashmë dhe njerëzit pas orës 18 të mbrëmjes do ta kenë të pamundur të lëvizin përveç rasteve pra kur kanë nevoja ekstreme. Por të lidhemi me Spitalin Infektiv në QSU tonë Tiranë, me gazetarin tonë Ergyz Gjenxha, i cili ka në fakt që në pikë të mëngjesit që gjendet atje për shkak se dhe News 24 po operon me staf të reduktuar në mbrojtje të temit të shëndetit të punojësve të vetë. Ergyz, mirëmbrëma dhe faleminderit që je në këtë orë të vonë për mua dhe për shikuesit e RealStory. Mirëmbrëma, koleg. Atëherë, të lutem nëse më thua pak, na bëni një rifreskim të situatës në Spitalin Infektiv, ku, siç na tha doktor Harxhi pak minuta më parë, pritet që përveç 20 rasteve të kemi edhe 7 raste të tjera nga 51 rastet identifikuar, të cilët do t'i nënshtrohen regjimit spitalor. A ke një informacion për këtë? Koli, situata në oborin e spitalit universitar Nën Tereza, ku ne jemi stacionuar tashmë, është e qetë, por e gjithë betejë zhvillohet pikërisht në ambientet e brendshme të Spitalit Infektiv, ku janë shtruar 20 pacientë të prekur nga koronavirusi dhe sikundër janë dhe informacionet e fundit, pritet të mbërrinë edhe 7 të tjerë. Është një situatë vërtet e vështirë kjo e betejës me jetën, se thuash, përsa i përket mundjes së këtij virusi vërtet rëndë. Kujtojmë se pasoja dramatike, tragjike, madje ka shkaktuar ky virus në Italinë fqinje. Për të theksuar, deri më tani janë 51 raste të identifikuar me koronavirus, pjesa dërmuese e të cilëve janë këtu në Tiranë. Një vlerësim, do të thoja unë, paktën nga ana personale, është për gjithë stafin mjekësor, mjek dhe infermier të cilët po shërbejnë të prekurve nga koronavirusi pikërisht këtu në Spitalin Infektiv. Dhe për së vërtetës fatkeqësisë edhe nga këta mjek ka pasur dhe staf mjekësor ka pasur të prekur nga koronavirusi gjatë shërbimit që ata po i japin të prekurve nga koronavirusi, nga ky virus vërtet i vështirë këtu në Spitalin Infektiv në Tiranë. Ergyz, do doja të pyesja pak për masat e reja, të cilat janë marrë shtrënguese nga qeveria, kryeministri i vendit e orës 19:30 bërë një tjetër dalje në të tijën publike ku konfirmojmë fakt një shtrëngim edhe më shumë të rripit, apo jo? Është e vërtet, Koli, ka marrë qeveria një vendim për të shmangur sa më shumë daljen e qytetarëve rrugëve, sikundër është bërë e ditur tashmë pas orës 18:00, asnjë qytetar nuk lejohet të qarkullojë në gjithë territorin, në rrugët e Tiranës dhe territorit të vendit. Kjo masiç duket është marrë edhe nisur nga fakti se kanë qenë shumë qytetarë të cilët nuk janë përgjigjur thirrjes së autoriteteve shtetërore për të shmangur sa më shumë daljet në qytet. Unë gjatë ditës kam parë edhe qytetarë të cilët përveç asaj pjesë të qytetarëve të cilët kanë dalin për të bërë shpenzimet e ditës, por ka pasur edhe qytetarë të cilët kanë dalë për shëtitje. E pikërisht kjo shëtitje, kjo dalje e qytetarëve si duket ka detyruar dhe qeverinë për të marrë këtë masë drastike. Kanë qenë thirrje të shpeshtat nga ana e autoriteteve shtetërore për të shmangur daljet e kota të paarsyeshme dhe qëndrimi i gjithë qytetarëve brenda në shtëpi në mënyrë që të mos preken nga koronavirusi. Pra, nga dita e sotme, nga ora 18:00, asnjë qytetar nuk lejohet të dalë qoftë edhe këmbësor në rrugët e Tiranës. Ndërkohë që mësohet që nga dita e nesërme, të gjithë ata që do të kapen pas orës 18:00 duke lëvizur në rrugët e qytetit do të ndëshkohen me një gjobë e cila të paktën sipas informacioneve që kanë nuk do jetë e vogël për xhepat e qytetarëve. Ergyz, të falenderoj shumë për këtë dalje publike në këtë orë të vonë dhe ki kujdes me shëndetin, pasi sigurisht je në krye detyrës, ne do bëjmë detyrën tonë për sa kohë do mundemi, kuptohet.
por kemi kaluar situata më të vështira se kjo kujtoj vitin 97, paktën ne si gazetar, kështu që nuk besoj që kjo do të jetë një betejë që do ta vëj poshtë profesionin tonë. Falenderoj shumë Ergyll Zjença e News 24 për këtë raportim nga tereni pranë Spitalit Infektiv. Ndërkohë unë jam në studio me doktor Arben Gjatën. Më mbroma, doktor. Më mbroma. Rektori Universitetit Mjekësisë në Tiranë dhe nga sot jeni apo koordinator për organizimin dhe administrimin e burimeve njerëzore ekzistuese dhe vullnetare për COVID-19. Mos gaboj. Ky është definicioni. Zoti Gjata, pak falënderimi është për gjithë mjekët, përfshin sigurisht edhe juve. Do doja atë foto të Spitalit Infektiv ta kisha, sepse janë fytyrat të njohura, zonja Çomo është aty, zoti Pipero, zoti Kalo, zoti Harxhi është aty. Ergysi, pra aty ka shumë fytyrat njohura, siç ka edhe fytyrat pa njohura, infermier, pa aty janë gjitha herojë, edhe sanitarët, padyshim pasi sanitimi është shumë i rëndësishëm në përballjen e kurbës së personave që mund të infektohen. E megjithatë, si e dëgjuam nga Ergysi, ka një numër për fat keq, jo të vogël, mjekësh dhe infermierës cilët janë prekur nga koronavirusi apo jo. A keni një numër të saktë për këtë? Pra kemi mos gaboj tek qendroshi, tek QSU-ja dhe tek dhe Durrës. Di që ka pasur në Durrës, di që ka pasur edhe ajo që sot është prekur nga rasti i sanatoriumit. Është një anesteziste e cila ka të ndihmë në parë momente që duhen tubuar pacienti. Dhe gjithashtu një mjek i ri në sanatorium këto i di 3 raste, nuk e kam të qartë tablon e fundit, kështu që nuk mund t'ju japsh të dhënat sakta për këtë punë. Megjithatë, ky është një problem apo jo, me cilën temi koronavirusi do ta përballë kapacitetin tonë shëndetësor. Atëherë, një nga rekomandimet e para të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, mos themi pari, është të mbrojmë personelin mjekësor. Sepse nëse nuk arrim të mbrojmë siç duhet personelin mjekësor, mund të arrim shumë shpejt në mungesë të plota ose mungesa të rëndësishme të kapaciteteve njerëzore për të përballur situatën. Dhe kjo është arsyeja që u krijua dhe task forca për menaxhimin e burimeve njerëzore, në të cilën bëjmë pjesë persona dhe personalitetet të rëndësishme, cilët kanë, me thënë drejtën, qoftë eksperiencë drejtuese në sektorët ndryshëm shëndetësisë, qoftë eksperiencë shkencore të rëndësishme. Kështu që pra bëhet fjalë që janë mjekë që ndoshta nuk janë në profesion aktiv, apo që janë të disiplinave të tjera. Janë disiplinave të ndryshme, sepse bëhet fjalë për organizimin e burimeve njerëzore në rang vendi, dhe këtu është përfshirë ish ministri Solis, është profesor Kalo, është Isuf Kalo, po. Është profesor Tasi, që ka qenë dikur drejtori i QSU-s, është profesor Belva, Gjergji Belva, sa mos i harroj të gjithë, domethënë se është një numër prej 12 vetash, është Agim Shej, që ka qenë, është marrë i kohë gjatë Ministrisë së Shëndetësisë, ka qenë drejtues i primarit edhe drejtues. Si janë përgjigjur, sepse le të themi mjekët ashtu si të gjithë ne jemi në thojza dhe kafsh politike një normale, pra kemi dhe tifozëritë tona personale, politike. Ju janë përgjigjur mjekët, pavarësisht temi ngjyrave politike që ata kanë përfaqësuar apo mbështesin? Unë besoj që kjo nuk ka të bëjë fare me ngjyrat politike, kjo është një urgjencë. Jo, kjo nuk ka të bëjë, por a janë përgjigjur apo jo? Absolutisht, kjo është një urgjencë kombëtare dhe unë të paktën jam shumë i lumtur, ose u emocionova me thënë drejtën, kur pash përgjigjen që mbas thirrjes së ministrës, përgjigja fundit që kisha ishte rreth 1500 njerëz që ishin jashtë sistemit, student, mjektëri, specialist, pensionist, të gjitha fushave, jo vetëm të mjekësisë, edhe farmaci dhe stomatologji, edhe shëndet publik, kishin aplikuar në atë portalin vullnetar për Covid-in. Gjë që të bën të shpresor që ky vend do ketë një të ardhme të mirë kur kemi kaq njerëz të dedikuar që janë gati të riskojnë veten e tyre dhe familjet e tyre për t'u gjendur pranë publikut. Zoti Gjata, megjithatë, unë e kam të Shqipërinë Zyrtare janë 2268 mjek, infermier, farmacist
ekspert shëndetit publik, student mjekësisë, që janë përgjigjur kësaj. Mund kisha shifrën orës 4:30 kur e mërguar nga Ministria e Shëndetësisë ishte 1560. Po kjo është shifra. Megjithatë, në këtë situatë u shkakua një mjek. Tani kuptohet, doktori Ilir Allka nuk është infeksionist, unë mësova nga zoti Harçi, në fakt se mendoja që ai ishte infeksionist, e isha unë gabim. Gjithsesi, a ka në këto kushte që ne jemi, në këto situatë lufte, që thot kryeministri, luftë. A kemi ne luksin të shkarkojmë, të përjashtojmë mjek? Qoftë edhe për shkak një lapsusi politik që ata mund të bërë. Unë nuk e kam djegur fare si fenomen, dhe nuk kam në informacion. Jo, me që nuk theni që merreni me gjithë kapacitetet, tash mos keni një informacion. Jam duke u marrë me tjetër gjë, pra marrja me kapacitetet njerëzore nuk ka të bëjë me kush është shkarkuar, se nuk kam pasës mundësi ta ndjek për shkak të ngarkesës shumë të madhe. Iliri më duket se ka punuar ke qendra urgjencës, në mos gaboj, ose ke qendra kombëtare urgjencës, edhe do ishte mirë që për këtë mund të pyesit drejtorin të Skënderin që t'ju shpjegote se nuk... Jo, unë flas në parim, me që ju thoni që dhe mjek disiplinave tjera po i bashkojnë kësaj nisme. Nuk mund të flitet në parim, sepse nuk duhet dish ngjarjen në mënyrë të saktë që mund të bësh. Jo, sinqerisht që nuk e di asnjërin. Ngjarjen sepse ai është kërkuar. Jo, nuk jam marrë fare, domethënë dhe nuk kam asnjë informacion lidhur. Okej. Mirë doktor, atë nuk duhet ju t'ju fusni një debat që ndoshta nuk lidhet thuajse drejt për drejt me ato me cilën ju po merreni. Por flasim pak për situatën e pandemisë në cilën gjendet vendi. Doja regjia të na jepte hartën dhe numrin e pacientëve. Harta e përhapjes doktor, nuk e di nëse regjia na e mundson, tregon që numri të infektuarve është shtuar, pra sot kemi arritur në 51, në regjim hospitalier janë 20, mund të shkojnë deri 27 sipas doktor Harxhit, por shikojmë që harta nuk është shtrirë, pra nuk ka një shtrirje të hartës. Për momentin gjendemi këtu ku jemi, pavarësisht se operacioni tashmë i lockdownit, i bllokimit do të shtrihet tashmë në gjithë vendin. Por fakti që nuk domosdoshme besoj që të shtrihet gjithë vendin. Besoj po, do thoja unë, nuk e di se cili është mendimi juaj, ekstremist bile në këto. Edhe unë kam qenë shumë herë. Sa jam konsultuar për këtë punë, kam qenë ekstremist që duhet mbyll. Që në 26 janar kur ishte kulmi në Kinë, pa arritur te Italia, unë kam qenë mendimit që ne urat e fluturimit duhet i kishim reduktuar. Megjithatë, ndoshta janë dhe protokolle të tjera që ndiqen. Po fakti që harta nuk po zgjerohet. Ajo do zgjerohet me siguri, po që nuk po zgjerohet ai shpejt. Duhet ta quajmë lajm mirë apo lajm keq? Tani unë nuk jam infeksionist, nuk jam epidemiolog, jam kirurg profesionin tim. Kështu që jam informuar ose mirë informuar me ato që kemi lexuar gjatë kësaj kohe për shkak të interesimit që kemi pasur gjithë. Është e pritshme që mund të bëj një analizë kështu si përfaqësore, por është e pritshme sepse në këto zona Tiranë, Fier, Durrës, Elbasan, Rrogozhin, Lushnjë, besoj që jeton më shumë se 60% e popullatës, ndoshta 70% e popullatës së Shqipërisë. Po janë qarqet me dëmsinë më të madhe. Dhe është e pritshme që të ndodhë aty. Fierin, Vlora, Tirana, edhe për shkak të kontakteve më të shumta që mund të kenë njerëzit me njëri tjetrin, për shkak të atyre të fluturimeve të shumta që janë bërë, mos harrojmë që deri para disa javësh kishim 6-8 fluturime në ditë me Lombardinë. 12.000 udhëtar drejt Italisë që shkonin dhe vinin çdo javë. Po lëm Italinë, po marrim Lombardinë. Vetëm Bergamon që sot është kthyer problemi kryesor. Bergamo, Milano ishin 4, 2 minimumi, mes po ta llogarisim, duke se ishin 6 deri në 8 fluturime në ditë, duke llogaritur njerëzit që lëvizjen. Ishte çuditshme, bile ne prisnim më shpejt të fillonte kjo situata e koronavirusit, bile filloi duke na lindur dhe ca dyshime për çfarë arsye nuk shfaqej, nuk po gjej rasti i parë në Shqipëri. Mirë, doktor, për ta, mua nuk ka ikur, me thënë vërtetën akoma i shqetësim. Pse e them këtë? Kjo është harta e fluturimeve që kanë qenë me Italinë, 7 fluturime Bergamo, 8, 7 Verona, 3 Torino, 7 Venecia, 11 Bologna, 26 fluturime në javë Milano, 34 Roma. Pra, realisht shumë fluturime drejt... Pa llogaritur hyrje dalje... Pa llogaritur ato nga porta. Po flas vetëm nga... Unë po flas dhe pa llogaritur faktin që mund të ketë fluturime që njerëz që vinin nga Italia përmes Athinës,
apo Vjenës, apo Frankfurtit, se janë edhe linjat indirekte. Mua nuk ka ikur shqetësimi. Pse, doktor? Unë pyeta doktor Harxhin. Doktor Harxhi është sigurisht më i qetë dhe më realist në interpretimet e tij. Megjithatë, shifra, dhe dalim prapë tek një grafik që tregon shifrën të infektuarve në Shqipëri krahasuar me numrin e tyre që janë hospitalizuar. Pra, nëse numri i të infektuarve sot është 50, se një person pra ka humbur jetën, ndërkohë janë 27 të tjerë të cilët janë në regjim shtrati. Pra i bie që raporti është 1:2. Pra unë them që numri i infektuarve mund të jetë shumë i lartë. Mund të jetë. Por ndryshe pastaj flasin për skenarin italian, po unë nuk them që jemi ke skenarin italian. Unë nuk besoj që do jemi ke skenarin italian, unë besoj që nëse do bëjmë një ekstrapolim, pra i bie që nëse shenja klinike, të cilat pastaj ka nevojë dhe për të çojnë diagnostikim, kanë rreth 20% e pacientëve. Pra 80% e pacientëve mos diagnostikohen fare. I bie që nëse kemi diagnostikuar rreth 20%, 50 duhet të shumësojmë me 5 dhe ky mund të jetë numri midis 250 dhe 400 mund të jetë numri i atyre portatorëve që mund të jenë në Shqipëri, nëse bëjmë ekstrapolime nga të dhënat që kanë vende të tjera. Nuk mund të dim dhe nuk mund të hedhim fallë për këtë punë, por këto janë të dhënat që mund të marrim në mend, pra duhet të jetë me siguri disa herë më i madh se numri i atyre që janë diagnostikuar, sepse pjesa më e madhe e tyre e kalojnë ka plot. Ishte një studim italian i fundit, i cili nuk është botuar akoma, po kam disa dhëna nga ata që tregonte që një pjesë e madhe e popullatës kishte patur kështu Covid, janë bërë studime kështu të mbyllura në zona të mbyllura. Por nga ana tjetër kishte treguar që vetë izolimi i bënte që këta të rikuperoheshin shumë më shpejt se sa pjesa tjetër, sepse kishin qenë nga këto zonat që u bllokuan më herë dhe mortaliteti ishte shumë i ulët. Megjithatë, sot mortaliteti dhe shkalla e infeksionit në Itali vazhdon të jetë e lartë. Absolutisht, sepse Italia pata përshtypjen sikur filloi ta trajtonte me modelin anglez fillimisht, dhe mëse duke parë që po biten në kolaps total sistemi, sidomos në Lombardi, mori masa drastike dhe ndoshta ishin dhe arsye politike që nxitën që ishte kjo dyzimi i qeverisë italiane për të mbyllur apo mos mbyllur Italinë. Doktor Gjata, ju po thoni që numri i pacientëve mund të jetë 250 deri në 400 me një mund të jetë i të prekur. Duke parë, bile ne kemi dhe një kurb të ditës 9 në Shqipëri dhe ditës 9 në Itali që tregonte numrin e të infektuarve atje dhe numrin të infektuarve të këne. Sigurisht në raporti popullatës atje janë gati 70 milion, 80 milion, ndërkohë Shqipëria sigurisht popullsia aktive ndoshta në Shqipëri mund të jetë tek 2 milion. Këtu natyrisht kemi dhe numrin e testimeve. Shqipëria ka bërë 563 testime në ditën e saj 9, Italia ka bërë 1098. Dhe numri natyrisht kurba jon, vija e kuqe është sigurisht shumë më, themi të jep shumë më frymarrje se sa ajo çka ka ndodhur në Itali. Padyshim Italia sot është edhe më rënd se kaq. Po dëgjojmë në fakt çfarë tha OBSH-ja për sa i përket testimeve sot. Hand washing and coughing into your elbow. Larja e duarve dhe kollitja në bryl mund të zvoglojnë rrezikun për veten dhe të tjerët, por vetëm ato nuk janë të mjaftueshme për të shuar këtë pandemi. Është kombinimi ai që bën ndryshimin. Mënyra më efektive për të parandaluar infeksionet dhe për të shpëtuar jetën është thyerja e zinxhirit të transmetimit, dhe për ta bërë këtë, ju duhet të kryeni testime dhe izolime. Ju nuk mund të luftoni me një zjarr me sy të mbyllur, dhe ne nuk mund ta ndalojmë këtë pandemi nëse nuk e dimë se kush është infektuar. Kam një mesazh të thjeshtë për të gjithë vendet. Testime, testime, testime. Testoni çdo rast të dyshuar. Nëse ata rezultojnë pozitiv, izolojeni ata dhe zbuloni se me kë kanë qenë në kontakt të ngushtë deri në 2 ditë përpara se të shfaqin simptomat dhe testoni dhe ata njerëz. OBSH ka dërguar pothuajse 1.5 milion prova në 120 vende. Ne jemi duke punuar me kompanitë për të rritur disponueshmërinë e testeve për ata që kanë më shumë nevojë. OBSH këshillon që të gjithë rastet e konfirmuara, madje edhe rastet e lehta, duhet të izolohen në ambiente shëndetësore për të parandaluar transmetimin dhe siguruar një kujdes të duhur. Por ne
Ne pranojmë tashmë që shumë vende kanë tejkaluar aftësinë e tyre për të kujdesur për rastet e lehta në institucione të dedikuara shëndetësore. Në këtë situatë, vendet duhet të japin përparësi pacientëve më të vjetër dhe ata me kushte më të rënduara. Disa vende kanë zgjeruar kapacitetin e tyre duke përdorur stadiume apo palestra për të kujdesur për rastet e lehta, ndërsa me rastet e rënda dhe kritike kujdesen në spitale. Një tjetër mundësi është që pacientët me shenja të lehta të izolohen dhe të kujdesen në shtëpi. Por kujdesi për personat e infektuar në shtëpi mund të vënë rrezik të tjerët në të njëjtën familje. Kështu që është kritike që ofruesit e kujdesit të ndjekin udhëzimet e OBSH-s se si të sigurojnë kujdes sa më shumë të jetë e mundur. Testime, doktor. Sa kapacitet ka Shqipëria sot për bërë kaq testime sa kërkon OBSH-ja? Unë di që është një laborator i certifikuar në pranë shëndetit, pranë Institutit Shëndetit Publik. Është gjithashtu janë pajisjet në QSUT, janë 2 PCR dhe në QSUT që mund të bëhet dhe në QSUT. Ndoshta mund të bëhet dhe në disa spitale rrethesh, por është domosdoshme që të sigurohet akreditimi dhe siguria e testeve që bëhen. Ne nuk kemi kohë për akreditime, doktor. Duhet të akreditojnë, sepse ndryshe mund të marrësh falsë pozitiv dhe falsë negativ nëse s'do kemi kriteret e duhura. Po ndërkohë kjo është një pyetje që duhet e kishte drejtuar Janit ose në epidemiologu, sepse është një pyetje që unë nuk mund t'i përgjigjem siç duhet, sepse informacionet dhe formimi im në këtë fushë nuk du të bëj gjithologun edhe të them se si veprohet. Unë besoj që këto duhet faktikisht deri tani në Shqipëri është vepruar sipas disa rekomandimeve që ka dhënë vetë OBSH-ja, dhe rekomandimet e OBSH-s kanë qenë deri sot të paktën ose deri para disa ditësh, me sa informacion kam nga kolegët epidemiolog, dhe i kemi fatmirësisht epidemiolog shumë të mirë, që testimet do merreshin vetëm në rastet e dyshuara dhe me rekomandimin e infeksionistit. Mirë, do shkojmë një ndërprerje shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish minutat e fundit me doktor Arben Gjata. Rikthehemi pas pak. Jemi pjesën e tretë të programit me doktor Arben Gjatën, që është koordinatori i gjithë forcës mjekëve, ndihmës mjekëve, infermierëve, aktiv vullnetar apo në pension, cilët sot janë mobilizuar pranë autoriteteve shëndetësore, pra bëhet fjalë për 2268 mjek, infermier, farmacist dhe ekspert shëndetit publik, student mjekësisë që janë përgjithë thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë në një dhe ju jeni drejtuesi një prej task force-ave apo jo, zoti Gjata, sa task force janë krijuar sot? Aktualisht 2 task force të reja, pra ishte një task force e cila përbëhej nga epidemiolog dhe infeksionist, e cila jepte rekomandime komitetit kombëtar për menaxhimin e kësaj situate në lidhje me situatën epidemiologjike dhe trajtimin infektiv këtyre pacientëve. Ndërkohë, duke arritur në këtë fazë, mendua që të krijoheshin edhe 2 task force të tjera, njëra e cila do merret kryesisht me problemet e reanimacionit, dhe task force tjetër e cila do merret me menaxhimin e burimeve, me menaxhimin dhe përgatitjen e burimeve njerëzore. Atëherë, zoti Gjata, le të pyes për gjëra që ju mund të keni përgjigje, bëhet fjalë me skenaret e mundshme me të cilët ne përballemi sot. Nëse shohim dhe hartën e krizës Covid për kapacitetet, një hartë cila po përdoret, ne kemi përdorur nga të parë, po sot e përdor çdo media në botë, lidhur me problemin kryesor që krijon koronavirusi, pra që teston limitet e sistemeve shëndetësore për shkak të mbushjes me pacient, një gjë që po mundohet të evitohet nga gjithë shtetet me këto masa drastike si këto tona që po merren dhe po forcohen në fakt nga dita në ditë. Çfarë kapaciteti ka sot sistemi shëndetësor, pra ajo viza e ndërprerë, pra kur bëhet fjalë sa nga këto modulet, nga këto dhomat, ku mund të izolohen pacientët 5% që i fundit që thuhet, pra i 5% që i pacientëve që do luftojnë për jetën. Atëherë, ne kemi si Shqipëri rreth 9000 shtretër spitalor. Doktor, po flasë për shtretër për të punë. Do të përgjigjem, po them, kemi 9000 shtretër spitalor, ndërkohë është planifikuar që ato godina të cilat do të kthehen vetëm për Covidin, të cilat janë fillimisht infektivi, mbas infektivit
parashikohet që të kaloj sanatoriumi. Me që merret me pneumonit. Pas sanatoriumit parashikohet, meqense janë bosh dhe nuk ambientet e ish spitalit numër 2, janë 2 klinikat lartë që ka qenë klinika 2 dhe klinika 3, të cilët kanë pasur të shtruara gjithë sistemin e oksigjenit. Bëhet fjalë mos gaboj sërish brenda që brenda qytetit është ish spitali numër 2. Se tani aty kanë kaluar shërbimet kirurgjikale në godinën e re, 2 katet e sipërme ku janë dhe sallat dhe tjerët, dhe në rastin tjetër pastaj parashikohet që mund të merret po prapë për këtë qëllim një nga godinat e Spitalit Amerikan. Deri në këtë fazë i bit janë rreth 450-460 shtretër. Por ama jo të gjithë për këtyre kanë mundësinë e oksigjenimit apo? Të gjithë kanë mundësinë e oksigjenimit, por problemi është për asistencë respiratore të drejtuar. Pra, ka 2 intubimi që quhet ndryshe. Smurët ndahen në 4 kategori. Janë ato smurë që nuk ka nevojë për oksigjen, nuk ka nevojë për asistencë respiratore, që duan një dhomë të zakonshme spitali për të ndjek. Janë një kategori tjetër pacientësh të cilët kanë nevojë për mbështetje me oksigjen, duke vend futur vetëm oksigjen nga hunda, pra duhet që gjithë të shtretër të kenë pajisje që të mund të sigurosh oksigjenimin e pacientëve nëpërmjet metodave të lehta. Ka disa metode tjera që janë maska të cilat shërbejnë për ventilim thellë, të cilat gjithashtu duhen maska dhe presion dhe oksigjen me presion thellë, dhe është pjesa tjetër e cila bëhet pjesë për pacientët që arrin në nivel që nuk mbahet dot mushkëria me frymaren e vet, dhe ata duhen intubuar dhe duhen ndjekur. Aktualisht mendohet që nga kjo kategoria e fundit, sa kemi ne sot në dispozicion duke përfshirë dhe private? Se me vendimin e fundit të qeverisë, pra në qoftë se ne marrim gjithë pajisjet, sepse nuk është problemi sa kemi, po dhe ku do t'i vëmë, janë rreth 190 respiratorë të paktën në gjithë vendin me sa diun. Po këto janë të lira apo sepse nuk është se ka vetëm të smur me këtë? Atëherë jemi duke folur për sa është kapaciteti i respiratorëve që kemi, dhe me sa diun është porositur dhe pritet të vinë brenda pak ditësh gjithashtu respiratorë tjerë, të cilët unë e di që të paktën minimumi duhet të janë porositur dhe 100 respiratorë tjerë. Dhe 100 respiratorë tjerë. Po, të paktën pritet që të vinë 50 parët brenda pak ditësh, nuk e di vendin, mos të gënjej, sepse nuk është një gjë që është marrin Ministria e Shëndetësisë intensivisht ka disa ditë, mos them disa javë që po merret me këtë punë. Dhe jam planifikuar që këto të vijen të paktën përveç kapaciteteve që ka Spitali Infektiv të pajiset me një numër të madh respiratorë Spitali Infektiv, pra të kemi mundësi aty. Flasim për këto të detyruar. Po këto detyruar me frymare drejtuar, pra kur them respirator bëhet fjalë për pajisje të cilët sigurojnë frymare drejtuar. Pra në qoftë se janë 4 pajisje, domethënë 4 respiratorë në infektiv sot, janë bërë gati 10 tjerë për tu instaluar, dhe mund të shkojë numri aty 35-40. Vetëm në infektiv? Vetëm në infektiv, besoj që dhe në sanatorium do digjet e njëjta politikë që mund të jenë 20-25 në sanatorium, pra mund të kemi aty në këto 2 spitale mund të janë të mbajnë rreth 100 smur të intubuar, dhe ndërkohë do përgatiten dhe ambientet në 2 spitale në pavionet e kirurgjisë, ish kirurgjisë. Kur të bëhen gati këto? Janë duke punuar, tani që jemi duke folur. Pa e di këtë ma tha dhe zoti Harxhi, po le të themi kur mendoni që duhet ketë një sepse që kjo javë, por më shumë dhe java tjetër mund të jetë vendimtare për çfarë kurbën e krizës. Unë besoj që sot të paktën sipas informacioneve të fundit që kam, sot janë rregulluar të paktën, janë vënë gjendje pune rreth 10 respiratorë. Bile duhet i falenderoj 2 inxhinierët e mrekullueshëm që kanë punuar ndër vite në spitalet për mirëmbajtjen e pajisjeve mjekësore, të cilët megjithëse në pension u kthyen për të na dhënë dorë dhe janë marrë gjatë gjithë ditës sotme dhe ditës djeshme për rakordimin, vlerësimin e atyre pajisjeve që kemi në dispozicion, Piero edhe Azizi, të cilët sot besoj deri nesër do vendosen nga pajisjet që kemi 10 respiratorë tjerë që do vendosen infektiv. E keni menduar gjithashtu është menduar që është vendosur që ditën e nesërme ose maksimumin pas nesër gjithë operacionet kirurgjikale të kirurgjisë përgjithshme, qoftë urgjencat, qoftë ato patologjitë maligne që janë domosdoshme të bëhen, të spostohen nga QSUT-ja dhe të kalojnë tek Spitali Traumës,
dhe gjithashtu dhe urgjencën që mbulote kirurgjikale, që mbulote Spitali Shefqet Ndroqi, të kaloj gjithë i ke Spitalit Traumës. Gjë që në liron mundësin të atyre pajisjeve dhe të pajisjeve të cilat ishin për këtë punë, pra respiratorëve dhe pajisjeve tjera, që janë aktualisht në përdorim të kirurgjisë përgjithshme dhe të ambjenteve të reja që hapen ke kirurgjia përgjithshme. Pra ju thoni, doktor, që ne mund kemi një kapacitet prej midis 250-290? Tani të shohim si do shkojë situata. Se ju tha që prisin të vinë 100 tjera. Po besoj dhe 100 tjera. Unë besoj që... Kjo situata e blokimeve të eksporteve, importeve... Gjithë vështirësia në këtë periudhë, kjo ka qenë, sepse nuk është se s'ka pasur para në dispozicion, po është vështirë gjesh vendet dhe ata që t'i sjellin. Sepse sot kjo është problemi pandemisë, sot janë gjithë krizë. Kam bllokuar shumë vende, ka bllokuar eksportin e pajisjeve, se mendojnë që mund i duhet për veten e vet, dhe nëse janë në gjendje epidemie. Pra mund të presin dhe gjithë mendojnë rreth parë për popullatën edhe për njerëzit e vet. Po, megjithatë, ndërkohë di që Ministria e Shëndetësisë ka bërë përpjekje, duke biseduar, i ka bërë kërkesë ambasadës kineze, ambasadës turke e tjerë. Pra Kina dhe Turqia mund të jenë dy vende që mund na gjenden në këtë moment. Është vërtet lajmi apo informacioni që qarkullon se një pjesë e këtyre pajisjeve ishën porositur në Shtetet e Bashkuara po për arsye të embargos që vendosur presidenti Trump. Kjo tashmë është e pamundur të realizohet. E di që ishin porositur disa pajisje, nuk jam i sigurt nëse në Shtetet e Bashkuara apo në një vend tjetër, por e di që këto disa pajisje që do vinin në Shqipëri nuk vinin dot pikërisht për shkak të ndërprerjes të eksportit. Nuk e di vendin ku ishin porositur të mjeteve mjekësore. Nuk merret. Është fakti që temi, ju po thoni që Shqipëria po bëhet gati të trajtoj mbi 250 të smur ekstrem. Inshallah, Jo po përgatitemi. Pra, ju po përgatitemi për një skenar që do ishte shumë i rëndë, në fakt. Ne duhet përgatitemi për më të keqen dhe të bëjmë gjithë përpjekjet që mos vim në atë fazë. 250, pra e bie që ju përgatiteni që numri të smurve në Shqipëri, pra ky skenar më të keq, kalojnë mbi 1 milion veta. Ne pikërisht përgatitemi për skenar më të keq, nuk besoj që do jetë 1 milion veta në drejtim të atyre që do smuren, sepse mund të preken dhe 1 milion veta, po ne jo të trajtohen 1 milion. Jo të trajtohen 1 milion. Por ne do përgatitemi, do jemi detyruar të përgatitemi në të gjitha rastet për skenaret më të këqij që mos ndodhemi nesër të zbuluar në qoftë sepse po të bëjmë projeksione numri duhet të jetë shumë i vogël se këto përgatitje që po bëhen, por besoj që ne duhet jemi të përgatitur për çdo lloj skenari, sepse ndryshe do ndodhemi zbuluar. Ndërkohë ju siguroj të paktën. Ndërkohë opozita thotë që ju jeni tashmë zbuluar, temi autoritetet. Unë nuk jam opozita. Po lexoja disa reagime ka qenë dhe ish ministri i Shëndetësisë zoti Dritan Shehu, i cili fliste për faktin që duhet me një herë të merren masa që edhe spitalet rajonale të kenë mundësi të trajtojnë smur të tillë. Mos përqendrohet gjithçka në Tiranë. Atëherë, problemi këtu në këtë rast varet sipas këndit dhe sipas strategjive që ndiqen. Mund të jetë nevojshme dhe ka një fazë tjetër ose një skenar tjetër, nëse kalojnë gjithë kapacitetet, atëherë mund të hapet mbështetje dhe të kërkohet mbështetje dhe vazhdoj puna në spitalet rajonale. Për shkak që infektimi mos ngarkohet me gjithë këta smur të rënd. Pra nëse vjen puna deri atje. Problemi është që duke i përqendruar në QSOT dhe duke siguruar karantinë të fortë të smurëve dhe duke çuar njerëz të specializuar aty, ulët risku që të përhapet dhe në popullata tjera të smurësh të cilët nuk janë të prekur nga virusi. Pra nëse këto do kthehen Covid, do jenë vetëm Covid. Pra ata pacientë që dojnë aty do jenë vetëm pacientë të prekur nga Covid, nga koronavirusi. Rrezikojmë të infektojmë dhe ata që rrezikojmë ndodhe që ndodhin në sanatorium. Dhe dyshim pikërisht për gjithë. Ishte një person i smur, ai person i cili sot është fije të jetës, dhe praktikisht aty u bashkangjit, sikur mos mjaftonte gjithçka tjetër,
edhe Covid-i nga një prej familjarëve i cili që vizitoj. Prandaj është ndërprerë, është dhënë urdhër i prerë për ndalimin e vizitave të familjarëve, vetëm në ato raste kur është e domosdoshme me aprovim të shefit shërbimit dhe me leje të drejtorisë së Spitalit përkatës, pikërisht sepse në një pacient të operuar ose në gjendje të rëndë mund të shkojë dikush dhe jep Covid. Dhe përveç kësaj që smur atë, dhe përveç asaj ndërkohë prej atij janë infektuar të paktën 2 mjekë. Dhe kjo është akoma edhe më e rëndë. Ndërkohë si ju thash, sot... Ndërkohë sot, më falë edhe një gjë tjetër, nga dita nesërme do filloj trajnimi masiv i gjithë mjekëve. I kësaj kategorie që është për gjithëtirjes tuaj? Jo. Nga nesër do filloj trajtimi masiv i gjithë mjekëve dhe personelit aktiv në për spitale, duke filluar nga spitalet universitare, në spitalet rajonale deri në spitalet bashkiake. Do filloj trajnimi atyre, mbasi përfundoj trajnimi atyre, do filloj trajnimi i skalionuar, sipas formimit, sipas përgatitjes që kanë dhe sipas nevojave që mund të shfaqen, i të gjithë atyre personave të tjerë të cilët janë paraqitur vullnetarisht, të cilët ne shpresojmë mos kemi nevojë të përdorim asnjëherë, por këta diskutohet, pjesa më e madhe e tyre diskutohet që mund të përdoren jo për të dalë vijën e parë në luftës me koronavirusin, po për të plotësuar ato mungese që mund të shfaqen në shërbime, sepse Shqipëria do vazhdoj me njerëz të smur. Ka dhe smundit tjera. Dhe ju siguroj që unë jam pjesë antar një faqe të mbyllur italiane në cilën marrin vetëm pjesë mjek, ku janë mbi 70.000 antar, të cilët shkruajnë gjithë eksperiencët e tyre që kanë kaluar me Covidin, ndajnë këto skenaret, ndajnë protokollet që përdoren e tjerë, dhe për shembull një nga ata që punonte në Bergamo shkruante që ishte mjek ortoped, shkruante që ne në Bergamo sot nuk jemi as ortoped, as kirurg, as kardiolog, jemi kthyer të gjithë ndihmës anestezist. Në fakt, ajo që po dëgjoja sot zoti Gjata në konferencën përshtyp të guvernatorit të New Yorkut, që po kthehet një nga vatrat për fatkeq të koronavirusit të Shtetit të Bashkuara, me disa lagje që tashmë janë kthyer në karantina, pra në cilat nuk mund të hyetet apo të dilet, ishte që mjekët, një nga sugjerimet ishte që temi spitalet, cilat atje funksionojnë pak më ndryshe, sistemi publik është ka shumë pak sistem publik spitalor. New York vetëm Bronxi ka një spital, mos gaboj, tjerat janë gjithë privat. Gjithat janë gjithë privat dhe ai sugjeronte pra specialistët e qeverisë New Yorkut i sugjeronin spitaleve eliminimin e ndërhyrjeve kirurgjikale jo emergjente. Janë ndërprerë dhe këne. Janë ndërprerë tek ne? Tek ne janë ndërprerë që ditën e parë ka dalë urdhri ministrës së arsimit, të shëndetësisë, e cila ka urdhëruar ka rreth një javë që janë ndërprerë të gjithë operacionet jo emergjente, pra që para një jave ka dalë urdhri i cili detyronte të kryeshin vetëm operacionet e urgjencës dhe kancerin në mënyrë të planifikuar mund të operoheshin vetëm ato kanceri, bile dhe ai kancer që nuk priste. Kjo është ndërprerë ka një javë, ndërkohë me urdhrin e dytë, se fillimisht ky urdhër afektonte vetëm qesulton dhe shefqet ndroqin, me urdhrin e para disa ditëve, ky urdhër afekton jo vetëm spitalet publike, por dhe spitalet private, ku nuk lejohen të kryen ndërhyrje të planifikuara, apo vetëm emergjenca dhe patologji malinje. Ndërkohë, doktor, që ta mbyllim, ka patur edhe një loj fjalësh sot midis opozitës dhe qeverisë sa i përket koncesionit të check-up. Në fakt, kritik qeverisë, qof politikan, qof analist, gazetar, për shembull, unë kam patur Alfred Lelën këtu, i cili e ka sugjeruar para një jave, tha të paktën të anullohet ky check-upi. Një gjë që më pas u tha dhe nga opozita. Pastaj doli sot rreth orës 19:30, televizioni lanzori lajmin që check-upi në fakt është anulluar. Ndërkohë, Ministrja e Shëndetit Publik dhe Përkrahjes Sociale Okerta Manasiliu e quajti atë fake news. Check-upi nuk është anulluar, por është pezulluar deri në rikthim të normalitetit. Pra, një farë mënyrë pezullim. Nuk mund të bëhet në këtë periudhë check-up. Dakor, pra. Po ajo që po them unë është që pezullim apo anullim, praktikisht kjo është në thelb për shenjata gjë në këtë kohë, që ne flasim dhe duket se temi opozita ka patur drejt në të kërkesë, përderisa qeveria ju përgjigj qoftë ose autoritetet
u përgjigjen qoftë edhe me pak vonesë. Mendoni që në këto task force-at duhet ketë një këndvështrim më të gjerë të ideve, propozimeve, po dhe kritikave që bëhen jashtëjush. Atëherë në task force, të pak task force që drejtoj unë nuk ka lidhje fare me asnjë qendrim partijak. Janë njerëz të cilët edhe kanë kritikuar sistemin ose propozimet ose gjërat që janë bërë, sepse nuk ka të bëjë fare në këtë situatë që është Shqipëria. Ju njoftoj për shembull që sot në propozimit task force-s ishte për shkak të mbi ngarkesës shumë të madhe që mund të ketë 127 të trajnohen mjekët e familjes me problemet e check-upit, të bëhen numrat publik, sepse në këtë periudhë nuk ka vend për transparencë dhe qytetarët mund të lidhen direkt me mjekët e familjes mund t'i konsultojnë në rrugë telefonike dhe pastaj t'jenë mjekët e familjes që të vendosin për telefonu 127-ën në qoftë se mendojnë që është një rast i cili meriton të transferohet në spital. Ndërkohë, një nga propozime, doktor, ka qenë për shkak, në fakt, e kemi thënë shumë herë edhe ne si gazetar, kur doli puna e 127-ës, më pas doli brataj, doli dhe e ekspozoi emergjencën që ju kryua numrit e emergjencës, faktit të mbimbytjes me telefonata. Në Itali e kanë mbyllur brenda 2 ditëve në Milano nga numri unik që kishin, hapën me disa numra. Pra këtu kene do bëhet një gjë e tillë? Po jam duke ju thënë, atë isha duke ju thënë pra, që mendohet nga ne u propozua sot si task force që deri ditën e nesërme të bëhet trajnimi mjekëve të ambulatorit, të primarit, për protokollet, si pytet, si s'pytet dhe si vlerësohen pacientët. Pra do dali një numër tjetër për të marrë informacion përgjithshëm? Jo, do dali numri tyre personal. I doktorëve? I doktorit. Çdo pacient e di ka doktorin e vet, do dali numri personal i doktorit. Doktorit mjekut familjes. Dhe qytetarët. Edhe ky është një tjetër propozim që ka dalë edhe nga specialistët jashtë këtyre task force-ave, por edhe nga opozita dhe do më thënë që të më kuptonin nuk është se e kemi ndjekë. Zoti Sheja, unë kam dëgjuar Sheja ka thënë që tillë që duhet angazhuar mjeku i familjes në këtë situatë. Ky është një propozim që doli sot aty dhe ishte në duk propozim shumë i arsyeshëm. Ne kam minimalisht një javë, zoti Gjata. Prandaj po them, her pas here ngrihet ju pikpyetja. Mos vallë jemi të vonuar në. Unë besoj që jemi në kohë aktualisht. Dhe duhet bëjmë maksimumin të jemi në garë me kohën për të bërë më të mirën e mundshme, për të zgjidhur çdo situatë dhe propozimi tjetër që u bë sot është të vijë në dispozicion ka një numër me 0800 ministria, e cila mund të instalojë që mos mbi ngarkojë 127, të instalojë ke ambientet ku kanë qenë konsultat të lidhet me ambientet e konsultave të QSUT-s. Dhe ata që nuk janë Covid mund i binin 0800-ës. Këto janë propozime që bëjmë ne, pastaj aprovimi vjen nga Komiteti Shtetëror, pra këto janë propozime që bën task force. Zoti Gjata, vetëm vreti që kam unë është që nuk e kam për ju personalisht, por këto task force-at që krijohen normalisht duhet të thithin më shumë informacion se çfarë thuhet lart e poshtë nga specialistë, nga njerëz që merren me këtë punë. Sepse për shembull ne si gazetar jemi, domethënë njerëz që njohim teknologjinë e komunikimit dhe e dim si funksionon. Dhe në momentin e parë që u tha 127, them okay, prit se këtu ka një problem, se do dynen me mirë të marrin telefon, sepse është pandemi dhe pandemia ka dhe panikun kolektiv brenda të përfshirë apo jo. Dhe ja ku jemi sot, pra ideja është nga ai moment që ne e kemi thënë, e kanë thënë politikan, e kanë thënë doktor, e kanë thënë njerëz që janë kritik me sistemin, s'ka rëndësi, por thelbi është që ju duhet të thithin sa më shpejt, sepse kjo është një gjë, kjo e telefonit, e numrave shtesë, është një gjë që është thënë për minimalisht një javë. Dhe ideja është që njerëzit duan rezultate shpejt se ju po e shikoni si mund të shkojë. Minimalisht paktën për një javë dhe unë e kam propozuar personalisht që përveç duke pasur një eksperiencë që kishte Milano, përveç numrit të urgjencës 127-ës, të i shife mundësia për të hapur dhe numrat tjera telefonit. Numrat tjera pra ide, mirë. Por nuk është vendimarrja thash bëhet gjithmonë në nivelin e komitetit përkatës. Po, dakord, po vendimarrja duhet të jetë sa më e shpejtë sepse koha nuk pret. Siç ka qenë thotë kryeministri, panik jo, po kujdes sigurisht. Megjithatë, për një mesazh paniku është i tmerrshëm fakt. Po, paniku është i tmerrshëm dhe paniku panik nuk duhet. Nuk duhet. Megjithatë,
për të parë për një mesazh të fundit, që sigurisht është sensibilizues për njerëzit, ku do doja të bashkoheshet e ju, fakt do doja fillimisht shikonim një kronikë që vjen nga televizionet amerikane. New Yorku, ju thash, është kthyer në vatrën kryesore me numrin më të jo të vdekurve, për fat mirë. Shteti Washingtonit në veri perëndim ngjitur me Kanadan, Seattle, Washington ka numrin më të madh të vdekjeve 64. Në New York numri të vdekurve është 7, por është numër shumë i lartë i të infektuarve. Edhe në New York kanë filluar masat ekstreme si në Shqipëri, pra mbyllja restoranteve, e bareve, restorantet vetëm bëjnë take away, por nuk është akoma me detyrim. Vetëm në një kafe jeta vazhdon normalisht. Do ta kuptoni tani pse, ndiqni kronikën. Afraid to eat out and socialize when it comes to coronavirus fears, but that's not the case at this spot. They're cleaning up now, but earlier in the night it was packed outside with people enjoying their coffee and their pastries. Let's take a look at what it looked like earlier. Now this place was definitely not struggling to pull in customers. This is an area that has seen an increase of Albanian residents over the years, and it's in their culture to drink coffee at any time of the day or night. So one employee tells me they always do well. There's no virus that can stop Albanians, trust me. Like, this is an Albanian's coffee, so... Pra shikoni një shqiptar që flet që punon në këtë kafe dhe të gjithë ata që janë brenda janë shqiptar. Pse? Si thotë gazetare, për shkak të kulturës së tyre për të pirë kafe në çfarëdo lloj kohe të ditës dhe të natës. Dhe kjo ndodh në New York. Dhe padyshim këtu dalim tek lufta e madhe që ne kemi, një luftë shumë e madhe e brendshme që kuptohet në numrin e lartë memeve, të humoreve, të vetë ironisë, së meshkujve, të femrave, mbi realitetin e ri në cilën gjenden atë të vetë izolimit. Të vetë izolimit, por që është gjë e vështirë, po e shikoni pra shqiptarët e kanë transferuar, e kanë marrë atë me vete në New York, ku gjithashtu ka probleme të rënda me përhapjen e koronavirusit. Po ndërkohë kryeministri Rama ka bërë publike sot pasdite tabelën e thyerjeve të rregullit dhe të vendosur pra nga shtetërretimi dhe sipas kryeministrit pra bëhet fjalë për një numër shumë të vogël shkeljes, mos gaboj, 22 shkelje thot kryeministri në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, fantastike, shumë i njohur të gjithë motrave dhe të vëllezërve të ardhur nga Italia dhe të gjithë atyre që janë këshilluar me vetë karantinim. Pra bëhet fjalë për një reagim të mirë të popullsisë ndaj masave të fundit shtrënguese dhe izoluese dhe vetë izoluese të njerëzve. Dhe një këshill, besoj, doktor Gjata, mund t'ja japim edhe ne të dy tani në fund. Absolutisht, unë kam bërë dhe shpesh herë thirrje, kam qenë disa herë nëpër studio gjatë javës kaluar, dhe është momenti që njerëzit janë dimësit më të madh, çelësi i zgjidhjes të problemi tani është në radhë parë në dorë të publikut. Duhet zbatojnë rregullat e karantinës, duhet zbatojnë rregullat e higjienës personale, duhet të zbatojnë ato që rekomandohen, sepse është e vetmja mënyrë që ne kemi për ta përballuar me sa më pak dhimbje këtë situatë që ndodhet. Po, në fakt këtij apeli ju përgjigj sot edhe një ish doktor, Sali Berisha, i cili në fakt bëri një deklaratë në Facebook ndryshe nga herët e tjera, ku ai bëri thirrje njerëzve të respektojnë rregullat e vendosura për parandalimin e përhapjes së koronavirusit dhe të mos ta njësojnë, siç tha ai, me Edi Ramën. Hera parë, pas shumë kohësh që edhe unë jam dakord me të. Doktor Gjata, faleminderit shumë që ishte me mua sot, ishte kënaqësi RealStory thehet sërish nesër në orën 21 ku do flasim për efektet ekonomike që mund të lërë pas kjo krizë kur ajo të vendos të largohet. Efekte ekonomike të rënda që dikush e krahason me krizën e vitit 2008, por ka të tjerë që krahasojnë krizën e rëndë të krijuar globale, botërore, të krijuar pas 11 shtatorit të vitit 2001. Do të jem në studio me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, zotin Gen Seko. Deri atëherë, nga unë Sokol Balla, natë e mirë. Fatkeqësisht ndodhi siç po kemi parë edhe në Kinë apo në Itali që personeli shëndetësor konsiderohet si grupi më me risk, pra në drejtim të ekspozimit ndaj këtij infeksioni. Kushtet që flasim do ketë nevojë për më shumë mjek, infermier, pra profesionistë të cilët duhet të jenë në balë të parë të punës. Kur të kaloj kjo situatë, duhet që ne të rishikojmë edhe ato që quhen protokollet apo standardet e parandalimit të transmetimit të infeksionit. Janë shtruar edhe 4 raste të reja, atyre numrit 20 që është në media.
dhe besoj se mund shtrohen dhe 2-3 tjerë. Këto janë të gjithë nga rastet e identifikuara? Nga rastet e identifikuara, të cilat paraqiten për problematika ndryshme. Ky është një infekcion që nuk ka mjekim. Të gjithë jemi të ndjeshëm ndaj këtij infeksioni. Nuk mund ta zhdukim dot këtë infeksion. Ne duhet të minimizojmë dëmet. Duhet të mësojmë që tashmë jemi në një situatë totalisht të re që nuk e kishim menduar më parë. Patjetër do ketë dëme, por ndoshta për shkak të kësaj ndërhyrje të fuqishme në fillim të epidemisë, këto dëme do jenë minimaliste. Që nëse kemi diagnostikuar rreth 20%, 50 duhet të kalojmë me 5, dhe ky mund të jetë numri midis 250 e 400 mund të jetë numri i atyre portatorëve që mund të jenë në Shqipëri. Nuk mund të hedhim fallë për këtë punë, por këto janë të dhënat që mund të marrim në mend, pra duhet të jetë me siguri disa herë më i madh se numri i atyre që janë diagnostikuar.